Përgjigje e Kutis që do shpëtoj një jetë nuk i munguan. Mjaftoj përshkrimi shumës që po kërkohet për shërimin e profesorit e qytetarët të mos hezitojnë të kontribojnë. Iniciativën e nisi Bamirsi Agonjini Potoku. Ky në ditën e bamirësis trokiti der më der lokaleve e nuk indaloj thirje që profesorit nga Feriza i tim bledhe i shuma e nevojshme për shërim. 16 vite që mirë me bamirësi të ke statusin të shpëndarit 1300 herë, brenda 24 ore. Dhe kjo nga bën krenar për kondër gjendë që të rënduar të profesorit syl, ne jemi me të, jemi në është lutit në se cilit prej nesh, dhe Ferizaj, si asni qytet tjetër, njët për njërës bamirës, për bizizit të shumëta, lokale, kafeteri. Zhini Potoku folje për në bështetjen që përgjat këtyre muajve u adha qytetarve e familjeve në nevoj. Të muaj i nantë dhe kemi ndërtuar afronis të 7 shpi, ko bamirësi shumë të atazon, vetëm gjatë muajt Ramazan, ne kemi ngrumbulluar banesa, shtëpi dhe bamirësi për një muaj 1 milion euro. Mes viteve e fytyrave që buzëqeshja u kthye pas ndihmës së dhën, ai veçoi një. Në anë të lidhë kemi dhënë një banes, ka qenë donator një djalë prej Ferizajit, një biznesmen shumë i madh, edhe kërë kemi dhënë banesën, më tha që prej sotit jetë të rëndarësëm, se ne kena ditë, deri tash kena jetu me një dhënë, dhe thashu në menej që me gjithë dhe një nuse edhe më martonë. Pikërisht thirrje për bamirësim më të madhe u bën nga salla e Bogdan Polisit në katedralen Nëna Tereze. Në ditën ndërkombëtare të bamirësisë udhëheqës të institucioneve e të Karitasit apeluan për ndihmë tek personat në nevojë. Sjellni shpresë te ajo kategori që pret ditë për ditë për jush.